Ka për rupsin, thash kryeministrit Hashim tha që i bëhen dy eoljekës. Qeveria Republikës së Kosovës vlerëson lart për kushtimin e vazhdueshëm të forcave të KFOR-it dhe ULEKS-it që në kuadër të mandatit të tyre të forcave të KFOR-it dhe ULEKS-it të forcave të KFOR-it dhe ULEKS-it. Në ndërkohë këshilltari i tij për siguri Dugacin Garani harron ta shkruajë telefonin në një moment rëndësishëm. Ajo që kisha pas dëshirë ta theksoj këtu. Ajo që kësha pas dëshirë të